Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në APC News, unë jam Linda Karadaku. Do të fillojmë sot me njëherë për të diskutuar një sondazh që në fakt ka të bëj me një matje të opinionit që zhvillohet regulisht në fakt nga NDI, që është Instituti Kombëtar Republikan. Dhe në fakt ne do të lidhemi me njëherë me Bardh Ahmetin për të diskutuar këtë çështje, dhe çfarë tregojnë këto shifra, si ka ndryshuar elektorati në Kosovë. Bardh, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Bardh Ahmeti është nga Partia Socialdemokrate. Përshëndetje Linda, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Bardh, sondazhi më i fundit i NDI në fakt tregon se 14% më pak ka rënë lëvizjave vendosje, ndërkohë që partitë opozitare të gjitha bashk, pra PDK-ja, LDK-ja dhe AK-ja me Nismën, mund të merrnin bashk diku te 60%. Pra do të ishte dy fishi i asaj që ka vetëvendosja dhe kryeministri Kurti aktualisht. Unë do doja që të shikojmë një material të shkurtër që sqaron në fakt këto shifra dhe gjetjet e këtij sondazhi dhe do doja që ta diskutojmë pasaj gjerësisht bashk. Albin Kurti vazhdon të humbë bazë votues, duke paguar kështu koston e veprimeve dhe qëndrimeve, duke krisur marrëdhëniet me Perëndimin dhe Shqipërinë, duke e vënë Kosovën në sanksionet e Bashkimit Evropian, dhe duke i bërë kashillëk sovranist aliatëve më të fuqishëm të Kosovës, që bombarduan Serbinë dhe koordinuan mbështetën dhe bashkëshpallën pavarësinë e Kosovës. Një sondazh i fundit i realizuar nga organizata amerikane Instituti Demokratik Ndërkombëtar tregon se lëvizja vetëvendosje ka pasur një rënje të madhe të besueshmërisë. Sondazhi i cili është realizuar këtë muaj, pavarësisht se ka vendosur të parën lëvizjen vetëvendosje të kryeministrit Albin Kurti, ka treguar se partia në pushtet ka një rënje prej rreth 14% nga rezultati i zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit 2021. Vetëvendosje do t'i fitonte 36% të votave, bazuar në sondazhin e organizatës amerikane, rezultatet e së cilit i ka siguruar paparaci. Ngritje rezulton të kenë shënuar dy partit opozitare, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Bazuar në matjet e NDI, PDK-ja ka dalë partia e dytë me përkrahje, partia që e nominoi si kandidat për kryeministër kryetarin e Mitrovicës, Bedri Hamzën, do të merë të 26% të votave në zgjedhjet kombëtare, si pas sondazhit. Ngritje në këtë matje ka shënuar edhe LDK-ja, e cila figuron të jetë partia e tretë me 24%. Edhe AK-ja e cila në zgjedhjet e fundit kombëtare fitoi më shumë se 7% të votave, sipas sondazhit të organizatës amerikane, AK del të jetë partia e katërt me rreth 10%. Instituti Demokratik Ndërkombëtar është një organizatë joqeveritare amerikane, e cila përkrahet nga Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar dhe fondacione të tjera ndërkombëtare dhe bën rregullisht matje të opinionit rreth përkrahjes për subjektet politike. Elektorati duket se po i kthehet partive tradicionale në Kosovë, të cilat kanë ruajtur një qëndrim të palëkundur perëndimor në një Kosovë pro-perëndimore. Është e qartë kjo po të krahasohen rezultatet e këtij sondazhi me ato të vitit 2021, kur në zgjedhjet e fundit parlamentare, lëvizja vetëvendosje kishte dalë para me mbi 50%, PDK-ja e dyta me rreth 17%, LDK-ja me 12.7%, ndërsa AK-ja me 7.1%. Sipas sondazhit, vetëvendosje tani bie në 36%. PDK-ja del e dyta me 26%, LDK-ja e treta me 24% dhe AK-ja e katërta me 10%. Partitë opozitare e mundin thellë Albin Kurtin nëse bëhen bashk, me një rezultat që sipas këtij projeksioni do të ishte 60% përballë 36% të Kurtit. Siç edhe e pam në këtë material, në fakt sondazhi i NDI tregon një situatë shumë interesante elektorale, ndërkohë që presë të rilidhem me Bardh Ahmetin nga Partia Socialdemokrate, edhe njëherë shifrat janë ato që flasin vetë, nuk është se kanë shumë nevojë për të kuptuar se çfarë ndodh me elektoratin. 36% bie ndërkohë vetëvendosja. Pikërisht për këtë dua ta pyes Bardh Ahmetin. Bardh, 14% për 3 vjet e gjysmë që nga 2021-shi është një rënje e madhe në për një parti e cila mori gjysmën e elektoratit para, po themi, 3 vjet e gjysmë kanë kaluar. Çfarë mendon se e ka shkaktuar? Linda, sporit besoj që duhet me diskutu për kompaninë ose për organizatën që e ka përësit sondazhin. Është NDI, nuk ka organizatë.
Endi a i bën regulisht këto sondazhe? Po, veç në Kosovë e vetëm organizot, ose i vetëm institucion që bën sondazhe, që deri tash ka ndollë, sa këta është një organizot tjetër që është UBO Consulting. Pro, NDI ka po sondazhe dhe më herët, po nuk është që kanë qenë as prafërsisht sa këta me... Bart, e kuptoj, e kuptoj, Bart, që të rrim pak të tema. Dhe me thënë, ideja është, diskutojmë këtë sondazh të NDI-t, paparësish nga rezervat që mund të keni ju. Pra, si pas këti sondazhi, është 14% më pak lëvizja vendosje dhe kryeministri Albin Kurti. Cilat mendon që janë arsye që po sjellin këtë rënje të vetë vendosjes? Pra, cila është kostoja politike dhe ekonomike që po paguan kryeministri Kurti? Pra, marrëdhëniet me ndërkombëtarët, marrëdhëniet me Perëndimin, marrëdhëniet me Shqipërinë, mungesë totale e zhvillimit ekonomik, një sër arsyesh, skandale të herë pasershme që kanë prekur figura të larta në qeverinë e kryeministrit Kurti. Pra, cilat mendoni që kanë qenë ato që ndikojnë më shumë te elektorati? Për bindjen time dhe për bindjen e Partisë Social-Demokrate, lëvizja vetëvendosje do duhej të ishte shumë më poshtë se kaq, edhe në sondazhe edhe në zgjedhje. Pra, mundeni me vrejt në Kosovë, situata ekonomike qytetarëve të Kosovës është rëndu jashtëzakonisht shumë. Dhe është përkundër krejt premtimeve që i ka pasur qeveria Kurti. Për shembull, një prej premtimeve kryesore të vazhdueshme të qeverisë Kurti ka qenë që do t'i heqë TVSH-n për produktet elementare. Pra, buka, milli dhe gjitha këto produktet e tjera elementare, në ndërkohë që çmimi i tyre është rritë jashtëzakonisht shumë. Për shembull, në një prej fjalimeve të Kurtit në fushatën e vitit 2021, ka qenë që çmimi i energjisë elektrike në Kosovë është tepër i lartë, sepse ka thëngjellë shumë edhe në Kosovë çmimi i energjisë do duhet të ishte shumë më i ulët. Çmimi i energjisë elektrike në Kosovë është rritë për 130% prej se Kurti është kryeministër. Pra e kuptojmë në një moment kur çmimi në treg ka qenë më i lartë, mirë po tash që është parafërsisht i njëjtë, me çmimin që ka qenë kur Kurti vjen pushtet, Kosova, qytetarët e Kosovës vazhdojnë me pagu për 130% më shumë çmimin e energjisë elektrike. Pastaj kemi çështje tepër tashpërt me shumë, si më thonë, organizime në Kosovë. Për shembull, sindikatat, cilat kanë qenë bashkëpunëtorë tepër të afërta të vendosjes. Besoj ju e dini, ne kemi qenë pjesa më e madhe e PSD-s, kemi qenë me vendosje. Edhe kemi pas bashkëpunim tepër të ngushtë, kemi pas bashkëpunim tepër të ngushtë me sindikatat, qoftë me sindikatën e shëndetësisë, me sindikatën e arsimit, me sindikatën e punëtorëve të sektorit privat, në ndërkohë që gjaja e parë që Kurti ka bërë kur ka ardhur në pushtet është lufta ndaj tyre. Pra, madje sindikatës të arsimit, që është sindikata më e madhe në Kosovë, i ka shpallë luftë direkt. Pra, ja u ka pamundsuar të hollat, cilat punëtorë të arsimit i kanë dhënë për sindikatën e arsimit, ja u ka kompliku këtë metodë duke e hapë një aplikacion i cilë u dhisit nga qeveria Kosovës, në mënyrë që ti pa mundësaj fondet për këtë sindikatë. Pra, lufta kryesore e Kurtit praktikisht, për këto 3 vite ka qenë me sindikatat e punëtorëve në Kosovë. Në anën tjetër, bindja jonë e thellë, është që pika më e dobët e Kurtit, është aja që është pritë që këmë qenë pika më e fort, e që është dialogu. Kosova sot është në një fazë ku e ka të obligueshme asociacionin në komuna me shumicë serbe dhe për herë të parë ka një draft i cilë është jashtëzakonisht më i dëmshëm se çfarë do marrëveshje që ka mujtë me qenë në vitin 2013 dhe në vitin 2015. Pra, Kurti që ka bo për gjatë këtyre 3 vite, negociata me Serbin dhe me Bashkinë Ndërkombëtare, është që e ka bo të domosdoshme themelimin e asociacionit. E pam sfundmi, pra ishte e pa mundur antarësimi në Këshillin e Evropës, pa marrë hapa konkret në drejt në themelimin asociacionit të komuna me shumicë serbe. Pra për gjatë tyre 3 vite, Kurti problemin e veriut të Kosovës e ka trajtu si problem policor. Pra nuk e ka trajtu si problem politik, ashtu si që është realisht, por e ka trajtu si problem policor dhe i ka dërgu vazhdimisht trupat policore atje, sepse kjo elektoralisht ju ka përkthy mirë. Në anën tjetër, Kosovës ja ka bërë një dëm të tepër të madh, sepse duke duk në sy të arenës ndërkombëtare që po bëhet një shtypje e madhe ndaj serbëve atje, e ka bërë më domosdoshëm se kur asociacioni komuna me shumicë serbe. Pra,
Kosova, nëse llogarisin, nëse para 24-5 vite, krejt bashkësia ndërkombëtare ka qenë me Kosovën dhe ka sulmu e ka bombardu Serbin, sot po e njëjta bashkësi ndërkombëtare i ka vënë sanksione Kosovës dhe jo Serbisë. Pra, për gjatë këtyre 3 viteve, Kosova është në nivelin më të ulët diplomatik prej së është shtetë. E kuptoj. Bart, dua pikërisht të ndalemi këtu. Në fakt, i ndoqëm sigurisht hapasapi festime që kanë të bëjnë me përvjetorin e pavarësisë, 25 vjetësh, një çerek shekulli, dhe në fakt ishte për të ardhur keq që të shohësh që flitet, vlerësohet UÇK-ja, Ushtria Qëllimtare e Kosovës, por nuk përmenden askund ata që ishin krerët e UÇK-së që janë gjallë. Pra, nga Demjashari ishin pas vrasjes a Demjashari dhe të familjes së tij, janë komandantët e UÇK-së ata që bën luftën, madje edhe ata që ishin aty të pranishëm, pra përveç krerëve të UÇK-së janë në Hagë, dhe ata që ishin të pranishëm i kanë ulur me protokoll në rreshtat e fundit, siç ishte rasti për shembull i Ramush Haradinajt apo komandantë të tjerë të rëndësishëm të UÇK-së. Dhe do doja që të shikojmë edhe për këtë një material të shkurtër dhe dua që ta diskutojmë bashkë. Pra, pyetja shumë e thjeshtë, vazhdon përpjekja Kurti Osmani për të bërë rishikim, retushim të historisë, sa e dëmshme është kjo për shtetin e Kosovës dhe kujtesën e tij historike dhe shtet ndërtuese, sepse janë të dy elementët. E ndjekim pak të material dhe e diskutojmë pra bashkë. Vjetorit qlirimit të Kosovës ka ditë që përshënohet me aktivitetet të ndryshme. U drejtuesit e institucionove të Kosovës përmendin kontributin e jashtëzakonshëm të luftrave të Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës, por jo dhe drejtuesit dhe themeluesit e saj, një pjesë të cilve janë gjallë, e disa nga ta në paraburgim me vendim të gjykatës specialit Kosovës, Meselina Hag. Presidentja Vjosa Osmani, ashtu dhe kryeministri Albin Kurti e kryeparlamentari Glauk Konjufca, në organizimet e këtyre ditve, thonë se të gjithë dhe përgjithmonë duhet të jemi njohës UÇK-së, por asnjëri nuk përmend iniciatorët e projektit më të madh në historinë e Kosovës, themeluesi UÇK-së dhe asish presidentin Hashim Thaçi, i cili shpalli dhe pavarësinë e Kosovës me 17 shkurt 2008. Edhe pse në një farë mënyre njohin vlerat dhe kontributin e tyre në çlirimin e Kosovës, drejtuesit e institucioneve festojnë ditët e çlirimit pas një fjalë për ata. Përndryshe ish presidenti Hashim Thaçi, i cili ishte edhe njëri nga themeluesit të UÇK-së, bashkë me Kadri Veselin dhe Recep Selimin, po qëndroi në paraburgim në Hagë, ku po gjykohen me pretendimin për krime lufte. Bashkë me ata, është edhe ish zëdhënësi UÇK-së, Jakup Krasniqi, dhe luftëtarë të tjerë të Ushtrisë Qlirimtare. Për kontributin e UÇK-së dhe luftës së Kosovës foli në kuvendin e Kosovës, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, i cili theksoi se nuk do të lejojnë angazhimin politik dhe mediatik të Serbisë dhe aliatëve të saj kundër luftës së drejtë të Kosovës. Ai theksoi se nuk mund të barazohet genocidi i programuar i Serbisë me luftën për liri dhe mbijetesë të shqiptarëve të Kosovës. Në një kohë kur Serbia dhe aliatët e saj kanë mobilizuar kapacitete diplomatike, mediatike, në një fushatë thellësisht keqdashëse, për të njollosur luftën e drejtë e parimore të shqiptarëve për çlirimin e Kosovës, ne kemi nevojë më shumë se kur që të jemi bashkë. Ne kemi nevojë më shumë se kur për një manifest krenarie kombëtare që nuk ka pse të na kompleksojë. Ne mund të lejojmë të vendoset, nuk mund të lejojmë të vendoset shenja e barazimit mes krimit të programuar serb dhe luftës për dinjitet, mbijetesë e lirisë të shqiptarëve në Kosovë. Nuk mund të lejojmë që krimi të shfaqet si virtyt në një kohë kur bota demokratike, miqtan, po bëjnë çmos të eliminojnë pengesat e ndryshme për të thjeshtëzuar bashkëjetesën shqiptaro-serbe sipas modeleve europiane. Atëherë, Bardh, pse bëhet kjo përpjekje për të rethushuar historinë? Kujt i shërben? Dhe sa e dëmshme është? Na e kemi thonë si PSD vazhdimisht që krejt kjo përpjekje është pikërisht pra retushim, përpjekje për me retushu historinë e Kosovës. Pra qeveria e re e Kosovës po dënë me thonë që dëshmo ushtari mirë i UÇK-së është ushtari vdekun.
sepse sigurisht që me ta nuk mujt me pas polemika. Po më besoj që për me po pse vjen kjo, është mirë me po gjendjen e ushtarëve që sot janë gjallë. Nëse ishin një veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës, dhe me thonë veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës sot i men 170 euro, penzion. Paga e veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës ka qenë e lidhur me pagën minimale, pra minimumin bazik që e merë dikush nga shteti. Edhe qeveria Kosovës është kujdes që mi përjashtu nga kujdes, dhe për kundër që është rritë paga minimale në 264 euro, veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës i kalon me 170 euro. Pra sot janë shtresa e cila paguhet më spoku, qoftë si kontribut, qoftë si pagë nga shteti Kosovës. Pra janë totalisht të përjashtum, pastaj nëse vazhdimisht për veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë thonë që ka disot rrejshëm, disot vërtet, i kemi për shembull i kemi invalidët të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Nuk e dia e dene, po invalidët të ushtrisë lirimtare të Kosovës nuk kanë mundësi as me i kry trajtimet e tyre, që janë proteza ose gjona tjera, sepse qeveria e Kosovës nuk ndon fonde që 3 vite për këto. Tash s'fund me kanë nisë me folë, mirë po ende nuk është ndo asni fond që këta me mujtë me indru protezat cila tash me vjetrume dhe nuk ju krymë punë. Pas taj mundi me po qasin ndaj krerve të ushtrisë lirimtare të Kosovës që po gjykojnë hongë. Pra s'fund me Hashim Thaçi, i cili ka qenë përfaqësues politik i ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka mbetë pa avokatin e ti kryesor në mungesë të fondeve. Pra qeveria Kosovës e ka bon një lesë në të cilën saktësohet fondet që mund të ipën për krerët të UÇK-së që po gjykohen atje, dhe në munges të tyre fondeve, Thaçi e humb avokatin e ti kryesor. Asnjë prej 120 deputetëve të parlamentit të Kosovës, as të pozitës e as të opozitës, as nuk e ka ha për diskutim këtë qështje. Pra po rrezikojmë me na u dënu krerët të UÇK-së, për kundër që qeveria Kosovës na thot që ata po dënohen disa individ, mirë po ne jemi të vedeshëm që kur dënohen krerët, kur dënohet përfaqësuesi politik i ushtrisë lirimtare, është duke u dënu për pjekja e popullit Kosovës për liri. Pra nuk ka kuptim me na thonë që po dënohen disa individ. Në ndërkohë që qeveria Kosovës nuk ndërmer asnjë veprim që të përpiqet që minimalisht të ofrojmë ndihmën financiare të nevojshme. Na e kemi shembull për shembull Kracin, që i ka trajtu veterant e saj. Eksakt, eksakt. Fatkeqësia e Kosovës është që këto ka parti opozitore, cilat thirrën në emër të UÇK-së, edhe cilat kanë dalë pikërisht nga UÇK-ja, edhe që asë nuk e ndërmarin asë një veprim të vetëm që me u përpjek me indihmu. Pra e kemi një kryetare gjykatës speciale, e cila vjen që dyherë në Kosovë, edhe kërkush nuk den një fjallë të vetëm me thonë, përveç Parti Socialdemokrate që i kemi organizu protesta për me i tregu që nuk është mirësardhë. Por e kemi vazhdimisht që 3 vite, qofën për vjetorët e pavarësisë të Kosovës, qofën për vjetorët e çlirimit të Kosovës ose për vjetorët ndryshme, të rëndësishme për Kosovën, që as Vjosa Osmani, as Albin Kurti nuk e thojnë as një fjallë të vetme, për qoftë për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin, madje Recep Selimi ka qenë shef i grupit parlamentar të vendosës. Mirë po duke u friksu se mos rastësisht për ja japin ndo një kontribut Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, këta nuk e përmendin as Recep Selimin. Pra janë totalisht shmangur nga kjo pjesë sepse kanë frikë që mund të dëmtojnë elektoralisht. Pra Kurti po dënë me na thonë që historia e Kosovës fillon me të. Pra aje që ka ndodhë, mirë, por nuk është rëndësishme është që tash Kurti është kryeministër, edhe që krejt historia do të filloj dhe do të mbaroj me të. Ne kuptoj. Bardameti, të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderit shumë për ftesën, Linda. Falenderit juve. Mishtemi isha me Bardametin nga Partia Socialdemokrate dhe sigurisht diskutuam dy çështje me rëndësie para një sondazh i NDI që tregon qartë një rënje prej 14% për vetëvendosjen dhe kryeministrin Albin Kurti është një rënje e madhe në vetëm 3 vjetë e gjysëm që janë në pushtet. Diskutuam arsye çfarë ka çuar dhe po çon në këtë rënje të tillë dhe në fakt ndryshimi i elektoratit i cili kalon dhe shkon drejt partive tradicionale, PDK-s, LDK-s, AK-s. Dhe po kështu,
ajo që tashmë ka hyrë edhe po duket qartë edhe në Kosovë, po përdoret me këtë fjalor, pra një përpjekje për të retushuar historinë dhe për të zhdukur nga shtetë ndërtimi, shtetë formimi, nga lufta e Kosovës, nga UÇK-ja, ata që ishin krerët e UÇK-s, ata që luftuan, ata që ishin qoftë përfaqësues politik, qoftë komandantët që bën realisht luftën në teren. Do të flasim tani pak edhe për informacionet më të fundit që vinë nga Ballkani Perëndimor, sigurisht që fokusi është aty ku kemi shqiptarët, do shkojmë pak në Mal të Zi. Aty ku sipas informacioneve që vinë nga mediat, atje pritet që të caktohet nën kryetari i ri i parlamentit që me sa duket do të jetë shqiptar. Dhe bëhet fjalë pikërisht për Nikol Camajn, është një nga përfaqësuesit e dy koalicioneve shqiptare të cilët kanë deputetët e vetë në parlamentin me 80 vende të Malit të Zi. Është bërë kërkesa për Nikol Camaj nga 3 deputetë shqiptar të cilët mbështesin zgjedhjen e tij, sigurisht sepse kështu dhe funksionon procedura në Mal të Zi. Ajo që mbetet një pikë pyetje e madhe është se si do të mundet Nikol Camaj që të bashkëveprojë dhe të komunikojë dhe të bashkëdrejtojë në fakt parlamentin me dikë si Andrija Mandić, Parti Serbe, pro-ruse, i cili vazhdon të shkaktoj probleme dhe skandale në politikën e jashtme të Malit të Zi, por jo vetëm edhe brenda vretjet, kritikat dhe në fakt mlefi, si që thuhet atje ndaj ti, vazhdon të rritet jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga boshnjakët, edhe nga pakicat të tjera komtare. Rikujtojmë që Bosnjë Zegovina ka bërë edhe një letër proteste ndaj Malit të Zi, pikërisht kundër Andrija Mandić dhe që lidhet me rezolutën për Srebrenicë. Ndërkohë do të flasim pak për Fredi Belerin, i cili do të jetë në fakt europarlamentar. Sigurisht që ai me pasaportë është shqiptar, por natyrisht ndjehet grek, është i arrestuar për vjedhje votash në Himar. Dhe çfarë ndodh me Fredi Belerin tani? Pra, është në burg, ndërkohë është zgjedhur në Greqi, kandiduar nga Nea Demokratia e Kyriakos Mitsotakis. Çfarë ndodh tani me Fredi Belerin? Ndjekim materialin në vazhdim. Pas zgjedhjes si eurodeputet nga listat e kandidatëve të partisë Nea Demokratia në Greqi, Fredi Beleri ka krijuar një ngërç politike dhe ligjor. Ekspertët shpjegojnë përplasjen mes mandatit të eurodeputetit dhe detyrës si krye bashkiak, pavarësisht se ligji shqiptar është i ndar nga i grek. A do të duhet të mbahen zgjedhje të reja në Himar? Formalisht sipas ligjit nuk mund të ngrihet çështje, kjo mbetet pastaj tek personi. Është e pamundur që në të njëjtën kohë të realizohen të dy këto detyra nga i njëjti person, të realizohen ashtu siç e kërkon dhe legjislacioni. Legjislacioni ton kërkon për shumë që kryetari i bashkisë mos mungoj në detyrë për 3 muaj. Në qoftë se ai mungon në detyrë për 3 muaj, nuk ka rëndësi fare me arsye pa arsye, Këshilli Bashkiak i lindet drejta që të kërkoj shkarkimin e tij. Por marrja e mandatit të eurodeputetit nuk e liron kryebashkiakun e zgjedhur nga procesi juridik. Beleri është i dënuar me 2 vjet burg për korrupsion aktiv në zgjedhje dhe pritet të lërë qelin në shtator, në rast se gjykata e apelit nuk e rrezon këtë vendim. Në kushtetutën shqiptare nuk është parashikuar një rast i tillë, por nëse Fredi Beleri dënohet nga autoritetet në formën e prerë, do të duhet të vuajë dënimin. Po ashtu ekziston mundësia që autoritetet e drejtësisë të kërkojnë Parlamentit Evropian heqjen e imunitetit, një zgjidhje kjo e aplikuar nga vendet e Bashkimit Evropian. Një rast i bujshëm është ai i gazetarit italian Enzo Tortora, i cili u arrestua për trafik të lëndëve narkotike. I zgjedhur eurodeputet në zgjedhjet në korrikun e 1984 me mbi 414.000 vota, ati u kthye liria në 20 korrik të ati viti dhe 3 ditë më vonë u paraqit në gjykatën e Strasburg për të dorëzuar mandatin. Ngjashmëri mes Tortora dhe Belerit ka vetëm nëse procesi gjyqësor ndaj këtij të fundit cilësohet i pa drejt apo i... Jeta Kasemit me Virtual Wars, bashkëllëshimi për sëri nesër, vazhdoni të qëndroni me ABC News.